Mirëdita zonja dhe zotrin, mirë se erdhët në edicionin më të ri të magazinës zgjedhore. Këta janë titujt kryesor të ditës së sotme. Është gjetur sot pashenja jetë një grua afër një ndërtese në lagjën Ulpiana të Prishtinës. Ndërkaq, FSK në bashkëpunim me policinë kanë gjetur trupin e pajetë të 69 vjeçares me inicialet BG nga fshati Mushnikov i komunës së Prizrenit, e cila po kërkohej që disa ditë. Presidenti Hashim Thaçi udhëton sot për në Paris, ku do të marrë pjesë në ceremoninë e varrimit të presidentit të 22 të Republikës së Francës, Jacques Chirac. Në këtë ceremoni mortore do të marrin pjesë rreth 30 burrë shtetas nga e tërë bota. Instituti i Kosovës për Drejtësi ka publikuar raportin vërtetimi për të kaluarën kriminale, cenimi sigurisë juridike. Aty thuhet se këto veprime cenojnë në mënyrë të drejtë për drejtë sigurinë juridike të qytetarëve dhe personave juridik në Kosovë. Nisim këtë edicion me aktivitetet të cilat i kanë zhvilluar kandidatët për kryeministër dhe ndjekim fillimisht deklaratat e kandidatit televizijës vetëvendosje Albin Kurti, i cili para ditën e sotme ka qëndruar në Suharik. Sot çdo i dytin Kosovë është i papunë, sepse kemi një ekonomi që sprovon e spunson, por kemi edhe një sistem të edukimit që nuk funksionon. Ne do ta lidhim edukimin me kërkesat e tregut në mënyrë që secili ri që merr një diplomë universiteti e siguron edhe një vend pune në profesion. Prandaj do të rrisim investimet në edukim për 160 milion euro që të kthejmë cilësinë në shkolla, dinjitetin të mësuesi dhe vlerën të diploma. Erdhi dita për arsim cilësor që siguron edhe punë edhe mirëqenje. Ne do të ndalim trendin e ikjes, sepse do të ndajmë bashkë mirëqenjen përmes shtetit solidar, përmes shtetit social. Ne do të ofrojmë punësim të garantuar për një antar të familjes, për çdo familje në skemë sociale. Do të ndajmë mirëqenjen duke paguar deri në 240 euro në vit për fëmijet 9-2 vjeç e 120 euro në vit për fëmijet 9-16 vjeç dhe do të heqim tatimin për të ordrat deri në 300 euro sepse askush nuk duhet paguaj për të mbetur gjallë. Ne dim se në skemën sociale këtu në komunën e Therandës janë mbi 520 familje, megjithse mbi 2400 anëtarë të tyre me ndihma që shkojnë prej 50 deri 150 euro, por nuk mbahet shteti me lëmosh. E kundër kandidati i Kurtit, Ramush Haradinaj, që vjen nga koalicioni AKPSD, ka mbajtur tubim zgjedhon në Gjakov dhe në Loqë të Pejës. Para pak qasteve ka përfunduar në këtë të fundit dhe ndjekim dhe shojmë se qëfar ka thënë aty. Tash në kohën që vjen, po, dojme i ecë projektet që kanë mbetë, na du të me e zhvillu ekonominë tonë. Sektorin publik e kemi rahatu mirë me njështë, kemi vendos rendë, i rritim pagat, kemi deklaru 10% vitës është reale, me rritë gjdo vitë, përfshi gjdo pensionë, edhe që gjitha pensionet, pra nuk ka pension nërë 250 euro, se pagën minimale e kemi vendosë 250 euro, e pastaj mujmë ju këthy sektorit privat si përmasve, pra me regullu mënyrën e mledhe statimeve, që mi lonë si përmasve mundësi zhvillimi, pra mos me ngarku, me regullu logistiken që i bjen zona ekonomike, mi dhonë hapsirë, mi dhonë tokë, mi dhonë përkraje, me zvogluë, me racionalizuë, byrokrasinë se i munojmë njerës ka pak me shumë licenca, me shumë leje, me shumë letra, me ja uletue, se këto janë edhe burim i korupcionit, po me forcu shtetin ligjor, po shëndetësin, ma në fund me zhjel njëherë, mardhanje në mes të pacientit, shërbimit që e merë pra shërbimit mjekësor, edhe fondit sigurimeve, për ata që spunojnë me pagu shteti. Para pak minutave ka përfunduar edhe Kadri Veseli, Partisë Demokratike të Kosovës, që është kandidat për kryeministër, dhe ai ka mbajtur tubim në Lipjan me qytetarët atje. Shohim se çfarë ka premtuar ai atje. Në këtë ambient të jashtëzakonshëm, plot frymëzim e shpresë për Kosovën, ka vetëm një përgjigje nga Lipjani. Ajo është fitore.
rrugtojmë bashkarisht, po bëhemi bashk, po qojmë halët bashk, po flasim bashk, për të ardhmen tonë, për Kosovën tonë, euroatlantike. Kemi filluar fushatën zgjedhore, kemi filluar nga Mitrovica, kemi shkuar në shumicën e qytetit buduese të Republikës Kosovës, dhe me përfasëm, në gjallë shpresë, edhe me fuqizon edhe ma shumë këtë rukëtim. Shpresa, dëshira, vendosmëria që e shumë të erinia për të quar Kosovën për para. Enisma Social-Demokrate ka prezentuar disa nga arritjet e kryetarit Fatmir Limaj gjatë mandatit qeverisës. Në prezentimin e Nismas numrohen më shumë se 9 suksese. Nisur nga zgjidhja e krizës së demarkacionit, kundërshtimin e si shtuat ndarjes dhe bosnizimin e Kosovës, angazhimin për konsensus më të gjerë në dialogun me Serbin, zbatimin e marveshjeve me Shqiprin, eliminimin e tarifave roaming të telefonis, njoja reciproke e patent shoferve mes dy vendeve dhe çështjet e tjera. E dikush është i gatshëm që ta jap votën varësisht kush ja paguan. Në rrjetet sociale kanë filluar që të dalin në treg votat. Blije atë që të duhet, shite atë që nuk të duhet. Është logoja e faqes Merjep, ku bëhet tregtime të mira materiale. Por ditëve të fundit në të janë paraqitur oferta për një mall të pazakonshëm. Persona që e fshehin identitetin ofrojnë të shesin votat e tyre për zgjedhjet e parakoshme që mbahen me 6 tetor. E këtë e bëjnë me çmime që kapin shifrën deri në 150 euro. Shes votën kush është interesuar, vota shitet me marveshje, pres vetëm blerës serios nga të gjitha partit politike. Dikush tjetër, po i bind blerësit separat nuk i qënë dëmë nëse i paguan 100 euro. Shitën votat po dujev 100 euro, 5 vota, të sigurta me foto. Për kaq para, e mbase edhe më pak, një shitës po i ofron 3 vota. Shes votat me 2 dostat e mi, mujna mushtyn çmim. E njëri që ka më shumë miq, jep edhe garanci për votat. Votat janë tip-top, regjistrim 3 vjet. Klan Kosova kontaktoi disa nga personat që i bën këto shpallje, por ata thanë se tjetër kush i keq përdori të dhënat e tyre. Por çfarë thonë qytetarët kur pyeten nëse duhet shitur votat? Kur se kësha shit? Unë vetëm ja jap. Votën ja jap ati njëri që është mëj meritumi. Unë e për vota ftyrën sepi edhe 10.000 euro më bidon sepi. E ka edhe të tilë që lutën për shitësit. Dikush që erdhi nga diaspora, po e arsyton pazarin me vota. Shtresat e ulta nashta kanë gjendje ekonomike e botë vetën. Me gjithat, të gjitha keqpërdorimet e votës dënohen me ligjë. E për monitorim të këtyre shkeljeve, një dit më par u bëhet ditur se janë angazhuar 100 prokurorë. Aktivitetet sot pati edhe kandidati për deputet në guvendin e Kosovës, që është njërësh kreu i Aliancës Kosova e Re Begjet Pacolli dhe a i ka shpalosur programin e ti në pej. Për më shumë detaje, rrëth shpalosjes e programit ti, mësojmë tani nga Arbresha Ukën të cilën e kam në linje. Arbresha, linja për ty.
Kolinda, ky subjekt politik për Alianca Kosova e Re, e cila është në koalicion parazgjedhor me Nismën dhe Nismën Social-Demokratë dhe Partinë Drejtësisë, këtë tubimin sot të ditës së dielë e ka nisur në një hapësir të një hoteli në qytetin e Pejës. Ky tubim i cili para pak minuta është vetë sa ka përfunduar, por ne do ju sillim detaje për shikuesit tonë. Alianca Kosova e Re, këtë tubim të Aliancës Kosova e Re, ju janë përgjigjur cilën qytetare, simpatizantë të kësaj partie dhe aktivist. Fjalën dhe tubimin e hyrë se ka hapur, njëherë është Gent Begulli, që është rrisht të zgjatëruar në këtë parti, por që nuk garon në listën për deputet. Ai ka cilësuar Pejën si një ndër qytetet më të bukura, njëherë është thonë nga kjo anë që vjen dhe ka besuar që në të zgjedhjet 6 nëntorit, AKR-y me koalicionin saj parazgjedhor do dalë fitimtar. Më pas, vetë kreu i të subjektit, AKR, zotri Begjet Pacolli, që kandidon edhe për deputet në zgjedhjet e 6 nëntorit, ka theksuar se AKR është një parti liberale, një parti demokratike, e cila në vitin 2007 është rështuar krahasyre partive në Evropë, sipas tij partitë me karakter liberal përmbajnë elemente konstruktive, janë njerëz të shëtruar dhe nuk kanë masa populizmi apo masa konservative. Ai ka përmendur disa ndëgje që ku e përbalin shoqërinë tonë dhe gjendjen e Kosovës, ka nisur me shëndësime, gjatë me një infrastruktur jo të mirë, po ashtu e ka asesuar arsimin që është në fund të listave dhe që duhet bërë më shumë në këtë aspekt. Zotri Pacolli ka theksuar që nuk do donte të shkëlqente asnjëherë qytetarët të Kosovës dhe ai ka theksuar po ashtu dhe ka vlerësuar veten që ka qenë një faktor kyç në disa pika kritike kur është ndodhur në situata të palakushme vendi sidomos pas zgjedhjeve që kemi pasur nacionale të kaluara e që Konaku i Zotit Pacolli ka qenë shpesh herë dhe marrëveshje më e gjerë në të mirën e vendit. Domethënë në kjo pak a shumë e ka cilësuar se edhe AKR ashtu sikurse edhe Nisma Socialdemokrate janë parti goxha unifikuese në spektrin politik. Kaq nga Kyrin direkte. E një kandidat tjetër i cili po kërkon të fitoj një ulse në kuvendin e Kosovës është Memli Krasniqi i Partisë Demokratike të Kosovës. Ai ka qenë mbrëm i ftuari i zonës së debatit dhe shohim shkurtimisht se çfarë ka deklaruar. Dy këto qeveri, ne kemi humb ku? Në qeverinë me Isa Mustafën, ne kemi humb shansin jetik për me pas liberalizimin e vizave, për shkak pa aftësisë time e kontrollu grupin e LDK-s, për shkak pa aftësisë time jam ushmenën edhe Vjosa Osmanit, që duhet me i dëgju Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po edhe gjysës të grupit vetë, dhe kështu e hupëm një shans të madhë, i cili më nuk u kthy për shkak të edhe ndryshimeve në konstelacionin politik evropian. Dhe shanca e dytë e humbën ka të bëjë me këtë qeverisje ku fatkeqësisht në proces për shkak të qëndrimeve rigjide të kryeministit Haradinaj në atë kohë, ne realisht u ballafaquam në dëmtim substancial të raporteve bilaterale ndërmjet Kosovës dhe partnerëve ndërkombëtar, gjë që është një nga dëmet e mëdha. Tregon qartë se interesi i kësaj qeverie potenciale, cila unë jam i sigur që s'do të ndodhë në fund, ka të bëj vetëm me interesat personal të dy grupeve, pra të Isa Mustafës, i cili dëshiron me çdo kusht të mbaj ndikimin e tij në pushtet për të ruajtur interesat e tij personale dhe grupore, dhe të Albin Kurtit, i cili e ka do të thotë një obsesion me pushtetin, dhe që tashmë ka ndryshuar gjithçka që ka thënë gjatë krejt ekzistencës ti politike, vetëm për të mashtruar ndo një vot më shumë në mënyrë që të ketë një shansë. Ne do të thotë kemi qenë partia cila realisht e ka dhonë vullën shtetëformimit në këtë vend. Asë një proces prej që është liru Kosova nuk ka ndohet pa PDK-n. Asë pavarësia e Kosovës, asë qlirimi më herët, por asë zhvillimi, asë këtë transformim që me gjithat ka ndohet në Kosovë dhe jo mbo punë tja zakonshme, por rrugës jo në botë thash edhe gabime, ka pas edhe devijime. Dhe ne duhet, të mira është që jemi, kështë jenë të vedeshëm për këto. Andaj, duke i marë gjitha këto parasysh, Zoti Veseli, si lider i krejt ti projekti, ka qenë ndoshta shtyci kryesor i kësa ideje që ne duhet ta shikojmë njëni tjetërin e parazita qytetarë në sy, dhe t'ju themi e di, ju kemi dëgju dhe dëshirojmë që ndryshojmë bashkë me juve për juve. Kjo të ngëllën si fraziologi, por kjo është e vërteta e sakt. Dhe për këtë arsye ne kemi pas një proces zgjedhor që ka zgjatë mbi 8 muaj.
Qush mundet me dashtë Kosovën ma shumë? Një njeri i cili nuk e shetartë me në thmive të vetë në Kosovë. Qush mundet me dashtë Kosovën, dikush të cilë, do me dhonë, nuk i jetojnë thmit në Kosovë. Na i kemë sot tre kandidatë për kryeministër. Një i ka thmit me në shtetësit Australisë, Vjosa Osmani. Një i ka me në shtetësit Norvegjisë. Edhe ki një, që është Kadri Veseli, i cili për një 7-8 vjetë, ja u ka prish në shtetësit në Zvicrës thmive të vetë, edhe ja u kalon veç në shtetësit në Kosovës, sepse planifikon që thmit e ti kanë me jetu në këtë Kosovë. Vazhdojmë tani me lajmet e tjera dhe flasim për presidentin e vendit Hashim Thaçi, i cili udhëton sot për në Paris, ku do të marrë pjesë në ceremoninë e varrimit të presidentit të 22-të të Republikës së Francës, Jacques Chirac. Dita e hënë është shpallur ditëzije në Francë. Në këtë ceremoni mortore do të marrin pjesë rreth 30 bushtetas nga e tërë bota. Presidenti Thaçi e pati vlerësuar ish presidentin Chirac, një prej figurave të mëdha të politikës botërore që i doli në ndihmë Kosovës në ditët më të vështira, sidomos në konferencën e Rambujes dhe për krajen për bombardimin e caqeve të policisë dhe ushtrisë serbe në vitin 1999. Është gjetur sot një grua pa shenja jetë në lagjën Ulpiana të Prishtinës. Policia ka njoftuar se atë e kanë gjetur në afërsi të një ndërtese. Ndërkaq vdekjen e ka konstatuar ekipi mjekësor, i cili bashkë me policinë dole në vend të ngjarjes. Hetuesit janë duke punuar për sqarimin e rrethanave të këtij rasti. E kompania e kërkim shpëtimit të regjimentit të mbrojtjes civile të forcës së sigurisë së Kosovës në bashkëpunim me policinë e Kosovës kanë gjetur trupin e pajet të 69 vjeçarës me inicialet BG nga fshati Mushnikov i komunës së Prizrenit. Operacioni i kërkimit ishte zhvilluar në male. Ekipet e FSK-s dhe policisë trupin e kanë gjetur rreth orës 14. Viktima ishte raportuar e zhdukur që nga data 26 shtator. Ndërkaq për vrasjen e një gruaje kosovare në Strasburg të Francës, është arrestuar një 21 vjeçar shtetas i Shqipërisë. Atë e prangosi policia gjermane në një taksi në distancë të gjatë në autostradën në kufirin midis Austrisë dhe Gjermanisë. Ai dyshohet se ka vrarë 56 vjeçaren me origjinë nga Kosova në shtëpinë e saj Adoma në Strasburg, ku duke i shkaktuar plagë vdekjeprurëse me thikë. Flasim tani për Institutin e Kosovës për Drejtësi, cili ka publikuar një raport ku thotë se është shkelje të drejtave të njerëzit, kërkesa e institucioneve nga qytetarët, të cilët duhet i drejtohen policisë për të marrë një vërtetim e i cili tregon për të kaluarën kriminale. Vërtetimi që lëshon policia për të kaluarën kriminale po konsiderohet i jashtëligjshëm. Instituti Kosovës për Drejtësi këtë konstatim po e argumenton me faktin se aty figurojnë edhe të dhëna për kallëzime penale, që sipas tyre është shkelje të drejtave themelore të njeriut. Si pikë relevante në kuadër të këtij sistemi është vetëm akt gjykimi përfundimtar, i cili ka marrë formën e prerë, dhe jo edhe procedurat e tjera, fillimi hetimeve, kallëzimi penal. Madje sipas Shalës, edhe Këshilli Gjyqësor i Kosovës ka devijuar nga përcaktimet ligjore në rastin kur në evidencën penale është futur edhe dënimi me gjobë, e që sipas kodit të procedurës penale nuk parashë pasoja juridike. Ndër të tjera në IKD kanë ardhur në përfundim se në përputhje me ligjin nuk janë as kërkesat e institucioneve për posedimin e një dokumenti të tillë, me që për diçka që nuk është dhënë verdikti final, këtyre personave mund të kufizohen të drejtat. Përjashton nga shumë procedura, po ashtu është e kundërleshme edhe aspekti i institucioneve që kërkojnë këtë certifikat, ku veçanërisht kjo bëhet nga shërbimi i jashtëm i Republikës së Kosovës. Andaj, në vend të vërtetimit për të kaluarën kriminale, sugjerohet të kërkohet diçka tjetër. Vetëm vërtetimi i gjykatës, i cili duhet të jetë në harmoni me dispozitat e kodit penal. Nga policia u kërkua që të hiqet dorë nga lëshimi i këtij dokumenti, e nga Këshilli Gjyqësor ndryshimi i rregullorës. Sugjerime pati edhe për avokatin e popullit e për të gjitha institucionet të ruajnë parimin e sigurisë juridike të qytetarëve.
zëvendës drejtorit të zyrës për Kosovën në qeverinë serbe Damjan Jovićit nuk i është lejuar hyrja në territorin e Kosovës. Jovići, që shef ka Marko Gjuricin, me këtë rast ka deklaruar se represioni dhe dhuna politike ndaj popullit serb dhe ndaj listës serbe vazhdon dhe ato shtohen në intensitet me afrimin e zgjedhjeve në Kosovë. Në një deklarat për televizionin në serb, në Kosovë, Most, Jovići ka thënë se qëllimi vizitës e tij të djeshme ishte të shkojë në fshatrat Baj e Suhogërl të komunës së Skënderajt, sikurse edhe Prillush të Vushtrisë për të ftuar serbët që të votojnë për listën serbe me 6 tetor. Ai shtoi se Prishtina duhet të kuptojë se populli serb e mbështet listën serbe sepse e do Serbinë dhe këtë askush s'do ta ndryshojë. E një vend i antar i bashkimit evropian, po vazhdon të ablokoj antarësimin e Shqipëris në këtë organizat. Mediet holandeze shkruajnë se parlamenti i këti vendi nuk kanë ndryshuar qëndrim rreth kësaj qështje. Lajmin se Holanda do t'i thot jo integrimit të Shqipëris e ka konfirmuar edhe ministri jashtëm holandez Stef Blok. Ky fundit ka deklaruar gjatë një takimit të komisionit parlamentar për punë të përgjithshme se nuk ka asnjë indikacion se diçka ka ndryshuar, duke shtuar se negociatat me Shqipërinë do të hapen pasi të jenë përmbushur 5 kushtet e vendosura nga Këshilli Evropian në vitin 2018. Mëtej, mediat holandeze shkruajnë se muajin tjetër, Këshilli Evropian pritet të vendosë për hapjen e negociatave të pranimit me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Ky vendim duhet të jetë unanimisht. Me votën holandeze ende të vendosur, nuk ka gjasa që të hapën negociatat me Shqipërinë, ndërsa perspektivat për Maqedoninë e Veriut duken më shpresdhënse. Këtë vit, si përfaqet e mbjella me grur, pritet të jenë rreth 20.000 hektar më shumë se sa në vitin e kaluar. Ndërsa krahasuar me vitet e mëhershme, si përfaqet e mbjella me këtë kultur bujqësore janë përgjysmuar. Nga Ministria e Bujqësisë thonë se kulturat bujqësore do të subvencionohen me një shumë prej rreth 25 milion euro. Por ekspertë të bujqësisë pojnë se kjo fush është lënë anash nga qeverite më parshme dhe se bujqit janë demotivuar për të marrë me mbjellje të grurit. Shefi divizionit të prodhimtarisë burimore dhe të ujitjes në Ministrinë e Bujqësisë Balil Estrani ka thënë për Ekonomia Online se kanë marrë të gjitha masat për subvencionet e si vjetme. Si pas ti, këtë vit janë planifikuar të mbilën 80.000 hektar për kulturat lavërtare vjeshtore, ndërsa vitin e kaluar janë mbjellë vetëm 60.000 hektar, 20.000 më pak nga sa janë planifikuar. Tani në radhë kemi një kronik që fletë për sportin dhe tregon se dy institucionet më të larta të futbolit, FIFA dhe UEFA, e kanë vënë në dilemë shtetësinë e Kosovës. E dyta nuk po lajmërohet, derisa e para ka thënë se ekipet e Serbisë mund të luajnë edhe në Kosovë. Përmes kësaj letre dërguar kryetarit të Federatës së Futbollit të Kosovës, shtëpia botërore e këtij sporti, kërkoi që ndeshja midis ekipit paralel Trepça dhe Crvena Zvezdës së Beogradit të lejohet të zhvillohet në Kosovë. Në përgjigjen e FIFA-s kthyer kryetarit Agim Ademi për dy letrat e shkruara, thuhet se në bazë të vendimit të gjykatës së arbitrazhit për sport, fakti se disa klube të veriut të Kosovës luajnë nën autoritetin e Federatës së Serbisë nuk e minon autoritetin e përgjithshëm organizativ të FFK-s në gjithë territorin. E sugjerohet të pezullohet edhe vendimi për tërheqjen e masave parandaluese të sigurisë. Por Ademi vlerëson se FIFA nuk e ka thënë atë që e don Federata e Serbisë. Pak më shumë e kanë bërë të madhe serbët duke menduar që ka kërku FIFA që të lejohet ose FIFA thot që të lejohet. Në fakt FIFA vetëm sugjeron. Ademi preferon që në kontestin midis Kosovës dhe Serbisë, t'i referohet rregullave të Federatës Evropiane UEFA-s, ani se kjo e fundit nuk është përgjigjur në letra dërguar pikërisht për këtë rast. Kjo ndeshje nuk mund të luhet në Kosovë dhe nuk duhet të luhet në Kosovë, sepse kështu thotë edhe statuti dhe rregulloret e UEFA-s dhe FIFA-s, që thuhet decidivisht që i vetmi institucion i cili i organizon garat e rregullta zyrtare të pranuara nga UEFA është Federata e Futbollit të Kosovës. Andaj kriju i FFK-s është i vendosur që të ndaloj mbajtjen e ndeshjes. Ne kemi marrë masat dhe kemi qutë të gjitha kërkesat në institucionet tona, Ministrinë e Brendshme, Policinë e Kosovës, i kemi njoftuar Ministrinë e Sportit dhe të gjithë që kjo ndeshje nuk duhet të luhet dhe nuk mund të luhet në Kosovë.
Ani se FIFA në letrën e saj e paralajmëron ndeshjen për 5 tetor në Kosovë, Federata e Serbisë duket se ka vendosur datë të re për zhvillimin e saj, e për të cilën bën shënime edhe UEFA. I rikthehemi edhe një herë tubimeve elektorale dhe shkojmë në Mitrovicë, atje ku po qëndron kandidatja e Lidhjes Demokratike të Kosovës, Vjosa Osmani, e cila po kërkon nga bashkëvendasit e saj që ta votojnë atë dhe të marrë postin e kryeministrës. Tani në këto moment ajo po mbahen fjalimin dhe shohim më konkretisht deklarimin e saj. Këtë ndërtesën këtu. Në vendin ku ato vjersha i kam mësuar nga vajza e Latif Berishës, e i kam mësuar bashk me fëmijët e Agim Hajrizit, e fëmijët e Faruk Spahis, me cilët jemi rritë bashk. Unë vërtet të rjetën jam dirë krenare me ju, sepse keni duruar më shumë se çdo kusht tjetër, sepse keni përjetuar më shumë se çdo kusht tjetër. Dhe me të drejt, kryetari Degës Safeti e tha, që përderi sa çdo cep tjetër i Kosovës mund të flasë për liri, në Mitrovicë akoma e kemi plagën e hapur. Prandaj sot dal para jush për të kërkuar besimin tuaj, që njëherë e mirë ta mbyllim atë plagë të Mitrovicës. Dhe ju e dini që kudo që kam shkuar, pavarësisht në cilin kontinent, pavarësisht kohës që e kam kaluar në vendin tonë shpëtimtar në Amerikë, e pavarësisht faktit që kohëve fundit jam edhe në Gjilan, edhe në Prishtinë, unë gjithmonë do të mbes Mitrovicalike. Sepse është mrekullime që e në Mitrovicalike, apo jo? Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë për përkrahjen. Dhe vërtet nuk ka gëzim më të madh për mua se sa kur e ndi nga brohoritjet tuaja dhe e shoh në sytë tuaj që Mitrovica tash më pas ka vendosur se kush do të jetë kryeministria e Kosovës. Mitrovica tash më pas ka vendosur që vajza e tyre, motra e tyre ta udhëheq Kosovën dhe ta udhëheq një Kosovë me Mitrovicën brenda, jo me Mitrovicën jashtë saj. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Unë do t'a udhëheq një Mitrovic me krejt veriun e saj, si pjesë të pandashme të Republikës sonë, me mua si garantues të përhershmërisë së shtetit dhe paprekshmërisë së kufive të saj, me mua që nuk ik nga përgjegjësit për mbrojtjen e vendit, duke e lënë këtë përgjegjësi të shenjtë për mbrojtjen e Mitrovicës sonë në duart e atyre që bëjnë pazare me territore. Askush më mirë se ju, Mitrovicas të mi të dashur, nuk e di që me Lidhjen Demokratike dhe me mua si kryeministre, asë një centimetër i territorit të Kosovës nuk do t'i shkoj diku tjetër. Dhe ju e dini këtë fare mirë, sepse ishte LDK-ja që qëndroj balë një beteje për mbrojtjen e Mitrovicës në vitet e 90-ta, kur idet ruso-serbe për coptimin e saj mërnin hovë, e janë pikrisht njerëzit e LDK-s që sot e mbrojnë nga logjika e tregtarëve të territoreve. Prandaj edhe sot ua jap fjalën, ua jap besën time, që Mitrovica jo vetëm që do të jetë pjesë e Kosovës, që i gjithë veriu i Kosovës do të mbetet brenda, por do të jetë një veri dhe do të jetë një Mitrovicë e zhvilluar, sepse mjaft më Mitrovica është lënë në harresë.
Ka ardhë koha që kryeministja e vendit i kthej syt ka Mitrovica. Ka ardhë koha që qeveria e Kosovës t'i kthej syt ka Mitrovica dhe Mitrovicës t'i kthehet nami, t'i kthehet nami i zhvillimit, t'i kthehet shkëlqimi që e kishte dikur. Të rinë Për gratë në politikë do të flasim edhe në pjesën e dytë të magazinës zgjedhore dhe kjo vetëm pas pak minutave marketing. Jemi rikthyer në studio për të folur mbi përfshirjen e grave në politikë dhe në këtë rast kam të ftuar për të biseduar mbi këtë temë Shukri Bytyshin nga Nisma Socialdemokrate dhe të Ut Rustën nga PSD. Po vazhdoj me juve, zonja Bytyshi, pasi një farmyre keni një barë më të rëndë në këto zgjedhje, pasi jeni edhe kandidate, pretendente për të fituar një post të deputetit në kuvendin e Kosovës. Në fakt, ju edhe keni qenë në legislaturën e 5, pjesë e kuvendit e Kosovës, dhe tani synoni që të i riktheheni. Fillimisht faleminderit për ftesën, është nderë dhe kënaqësi të jam në Klan Kosovë. Përshëndes të gjithë teleshikuesit e televizionit të juaj. Rëndësia e këtyre pozita e famës shoqëni, unë mendoj që nuk është aq sa meriton. Ndoshta janë shumë faktorë që kanë ndikuar që nuk është, po e mira është që është duke u arritë me u bë stadi. Unë mund të flas më tepër për partinë time, për Nismën Socialdemokrate, që në Nismën Socialdemokrate ka hapësirë për femra, dhe më ka hapësirë për gra, ka hapësirë për vajza, ka hapësirë për tri. Ne kemi pasur edhe zgjedhjet e fundit në Malishev, ku dhe më kandidate ka qenë Barsi Lisës, ka qenë një gru, mandej ka qenë edhe kandidate për kryesuset kuvendit komunal, po fatkeqësisht që nga një herë edhe na gratë nuk përkram njëna tjetër, edhe nuk i ka marrë votat e duhura për me qanë kryesuese, po te Nisma Socialdemokrate ka hapësirë shumë për femra. Domthon të gjitha ato gra dhe vajza që dëshirojnë të janë pjesë aktive të politikës, ka hapësirë. E nderuar, ju nuk vendoset që kësaj radhe t'i futeni garës për të fituar një ulse në kuvendin e Kosovës. Pse erdhi deri tek ky vendim, zonja Rusta, jeni aktive goxha moti në politikë, normalisht fillimisht si pjesë e vetëvendosjes, më pas e PSD-s? Po, është e vërtetë, nuk kam kandiduar në këto zgjedhje për deputete. Atëherë, nga fillimi i riaktivizimit PSD-s, ne kam drejtuar departamentin e terrenit, që i bie përgjithsisht takimet, tubime, klimet grupeve të punës për shtrirjen teren. Do me thonë, për mund ka qenë shumë e rëndësishme kjo me fitu një dije organizative, edhe cila mas nejtë të informone dhe të epe dhe një pjekuri politike për me njoftë situatën të teren edhe me e forcu edhe rritë PSD-n. Për këtë arsye, onë menoj që njëherë për njëherë kontributi em është në strukturat e partisë për një arsye kryesore në shta dhe jo të vetëm për kryesore, faktin që ne kemi marë përsi për si parti, që ta kemi brenda për brenda kuotën 50-50, kuotën gjinore, e cilja e obligon partin që në se cilat nivele vendimarse të ketë 50-50 të dy gjinive. Kjo nuk kupton që departamenti terenit e ka një rol të për transishëm në përfshirjen e barazis gjinore brenda konceptit saj politik e organizativ, edhe kjo nuk mundet me u bo nëse unë këtë projekt e lë diqysh si mango ose në gjysh, po thëmë që prej detyres deputetit nuk mundesh me e bë një gjëtë tjil, mirë po, për mu është tash puna kryesore organizata, puna në teren dhe takimi me shumë gra. Do t'i rikthejmë edhe punës së terenit dhe aktivitetit tani kur është të thuaj se në kulmin e saj përshkak se jemi në fushat zgjedhore. Dhe në këtë pikë, zonja Bytyshi, PSD pretendon që i ka dhënë përfaqësim të barabartë gruas në aspektin e subjektit politik. Pse nuk mund t'a bëj Nisma Socialdemokrate në gjithë tjilë, apo edhe subjektit tjera? Nisma Socialdemokrate prej themelimin saj ka e papsirët me aftushme grus. Brenda subjektit saj. Po, me gjitha të konzirua që thjesht ishte të i kalimi asoj kuotës ligjore prej 30% dhe... Ne kemi ftu gra që t'janë pjesë e listës edhe pa këtë kuotën e 30%-shit,
Po disa kanë pasur çështjen sikur kolegja këtu që është përballë dhe kanë thënë se na duhet me kon mbështetje ti uja kësaj here edhe hera tjera pretendojmë që të jemi kandidatë se nuk është që më zhvendos çdo treta grup për faktin që nuk ka pas hapësirë. Po disa tash Nisma Socialdemokrate është parti i ri, edhe secila prej tyre mendon që ta bajnë herë një bagazh politik, të jetë një fytyrë publike dhe mandej kur të jenë garës të jetë fituese. Domthonë kjo është arsyeja sepse hapësirë ka të mjaftueshme prej themelimit të saj. Edhe si iniciativë kisha dashur më kyç vetëm në këtë diskutimin që po e bën kolegja po shkak se ka dallim mes me i jep hapsinë në kuptimin e mundësisë edhe me kriju kushtet, kuptimin e obligimit që merr formalisht partia për me i avancu drejtat e grave. Kështu që hapsina nuk mundet me u shfrytzu nëse i ki parasysh dinamikat shoqënore që nuk e lejojnë gruën e dëpërtu. Mas fali për shkak të kohës, obligimeve, roleve gjinore që i kena të ndome. Çka mendoni që Nisma nuk e ka bërë? Mendoj që duhet me pas kuotë me rënë partisë dhe duhet me e synu se nëse nuk e vendos kuotën nuk kime pas synim vërtetë, nuk kime punu për me kriju kushtet që me u arrita jo. Ne kemi kriju kushtet edhe kemi gra në të gjitha strukturat e Nisme Socialdemokrate anën kënd Kosovës. Edhe në kryesit e niveleve lokale, edhe në nivellet e kryesisë qendrore, edhe në nivele ekzekutive, do ma kemi. Na po flasim që na jemi parti e re, edhe disa prej tyre hezitojnë se qëllimi është njerëzve që kur ta marrë përgjegjësinë dhe me arritë edhe me pas suksesin. Do ma kjo është arsyeja. Edhe mandej na kemi kalu disa sfida, edhe kemi dëshmu që kemi. Dakor, unë po pajtona me juve, veç po du me ngrej dallimin për hirë diskutimet. Kur thu ka hezitime prej grave, unë gjithmonë jam e prirur me thonë që hezitimin jam e prirur mja lonë partis. Ma shumë ka hezitim prej partive me i marë përsi për këto qështje, se sa prej grave me i përfshi natyresht që ka hezitime. Po, shpjegimi për hezitimin e grave është tjetër loj, e këj partis është tjetër loj. Është kalkulimin për zgjedje, për elektorat e kështu me radhë. Nisma Socialdemokrate i ka jep hapësirë dhe ka jep obligime, ka jep përgjegjësi se cilës grua që ka pas vullnetin me marrë me aktivitet. Dhe na kemi me mija aktiviste që janë anërkant të Kosovës që punojnë, sidomos punojnë për gratë. Edhe është tregu edhe me votuset që na kemi numrin shumë të madhë grave që janë votuset, sepse e kanë pas si alternativë, ndoshta prej alternativa vetme Nisma Socialdemokrate që aty e shuajnë vetën. Pra të arsye dhe kanë votu, kemi numër bukur të madhë të grave që janë votuse, janë aktiviste, po dhe gratë që kanë marë përgjegjësi. E ndërume ju e përmendet më herët, zonja Bityshi, që është që një farë mënyrë mandatin e kaluar, ndoshta nuk mund të merrit mbështetjen sa duhet të grave. Dhe në këtë rast, pse mendoni që pikërisht gratë duhet të jenë ato që votojnë për gratë dhe ndoshta të mos jepet ai pozicion që të shtyhet para që të ketë edhe votën e gjinisë të kundërt? Jo, na nuk po themi që me votu vetëm gratë, se secili voton aty ku beson, po unë na folëm që na kemi arrit që me bon votu, se me bon pjesë aktive edhe atë grunë në fshatë. Në që sot i kemi aktivit, na kemi në partit të gjitha kategorit e grave, edhe të shëqatav, edhe të biznesev, edhe dëmonë gjitha biznesev, tërba qepsis, të frizerev, që janë pjesë aktive. Unë mandatin e kalum, vite 2014-2017 kam qanë në deputete, edhe kam qenë antare e grupit grave deputete, edhe ndoshta muj me thot që unë kam qenë ajo edhe që është me lu grupi grave deputete, sepse ka qenë një kandidate, një subjekti tjetër për politikë, edhe disa prej grave kanë hezitu, edhe unë jam prej atynve që kam thot që për mu nuk është më rëndësi a është cila prej kolegeve të mija është kandidate, por me ndoj që grupi grave deputete duhet jetë aktiv edhe duhet vazhdojt punoj, sepse në kur është e me lu ka qenë më ndëllin Albright aja që ka jep një ndimis shumë të madhe, që aj grup tjetë aktiv edhe kam dëmane, kam jepë shumë punë këmë bonë së kemi qenë aty, edhe si grupi i grave deputete, mandej në vitin 2017. Unë jam njëna prej atyne që kur Nisma Socialdemokrate ka qenë me një koalicion shumë të madhë, unë jam prej atyre që këmë thonë du me jepë hapsirë grave tjera, unë të punoj për tu që atu të janë pjesë e kuvendit, edhe ka qenë kolegja Imel Bulena Bolej Halimaj, sepse na ishme, dëmonë, pasi që kryetojnë Nisma Socialdemokrate vjen nga Malisheva dhe unë vinë nga Malisheva, dëshim që të jepshim hapsirë, se në atë kur, në vitin 2017, ne i kishëm vetëm 15 kandidat në listë, edhe unë e vullnetarisht, kam ba punë aktive që të përkrojë Nisma në atjetë, dhe fatë mirësisht Nisma ishte edhe pjesë e Parlamentit Kosovës, për ishte edhe pjesë e Qeverisë Republikës Kosovës, kështë që të Nisma Socialdemokrate ka hapsirë dhe na bëjmë thirje që gratë janë pjesë aktive të politikës, jo vetëm votuese. Ti rikthehemi edhe planit edhe programeve në cilat në fakt përfshihen në këtë rast ju si gra partijake,
e përmendët më herët zonja Rusta që jeni aktiv në teren dhe tani garoni si një koalicion. Cili është disponimi tek elektorati juaj sa i përket këtij bashkëpunimi politik për të synuar edhe qeverisë në vendit? Po, sa i përket disponimi, tash, jam e sigurt që se cila parti të qenë për vendet ku ka përkraje, e një entuziasmin edhe frimën e mbështetjes për vetën. Për mendimin tem, është bukur mirë sa i përket koalicionit tonë. Mirë po, në anën tjetër, kisha dash më pajtu me juve të fakti që për programe, diskutimet janë shumë të mangëta, të pakta. Nështëta së është kjo venja se misioni me diskutu këtë punë, mirë për nështëta na sot shkon mirë me diskutu pak edhe në qëfar konteksti në të ndodhë këto zgjedhje, edhe qëka i ka shkaktu ato, edhe qëka pas tyre. Po pa tjetër që du t'japim edhe kësaj hapsire, por duat të ndalem tek qështja e një farmyre po të regoni një pesimizm sa i përket aktivitetit, me qenë se po thireni në euforin thjesht të politike. Jo, në fakt fushata është pak e që saj natyre gjithmonë gjithkon, jo veç në Kosovë. Mirë, po jo, në fakt jam shumë optimiste për shkak se është tjera pa që në Kosovë ka interesim të për të madhë për politikë. Nështëta për faktin që gara është, kur maherët është ditë fituse, kësa i radhe është ma e paqartë kjo, edhe kjo gjithmonë i bën njerës dhe me dëgju ma shumë, edhe me u përfshi ma shumë, kështu që ju, në fakt jam optimistet që kam e pas një dalje shumë të madhe në zgjedhje, që nën kuptën që kjo përkthehet mas nej edhe në përkrahje nëse na kemi mri, nëse na dim, me diskutu edhe me i përfshi halet e ty në brenda platformës tonë politike. Por po mendoni që nuk dihet fituse në këto zgjedhje? Shqyqa, ne jemi pretendent për të fitu, mirë po, po thëmë që kër gara shumë e ngusht, atëherë edhe qytetarët janë më aktiv në vëzhgimin e tyne, nuk janë vetëm pasiv, nuk janë veçvatus pasiv, po janë edhe aktiv në vëzhgimin e tyne për kush do të fitoj. Kështë që budu me thëmë, kër është gara e ngusht, ka gara vërtet. Për që ta po thëmë që ka gara vërtet. Vetëm se dalimi është që në këtë rast është koalicioni jonë PSDAK, cilja është të e diskutu temën kryesore që është pas zgjedhjeve, që është negociatat me Serbinë, e në anën tjetër i kemë gjitha partit tjera të cilat për hertë parë, kam fillu edhe për nëzirin programet për i qantës, duke mësë folë shumë për to, po duke thënë se i kanë, në ndërko që pofshihën prapa tyre, të mësë folë për temën kryesore që i pratë pas zgjedhjeve. I kësha nda në këto dy tabore. Unë isha ndërlije të kolegja, nëse kolegja po tha që në kalume së është ditë fitusi, unë mendoj që tani dihet fitusi, duke parë entuziasmin e të gjithë qytetarëve, anë e kanë të Republikës Kosovës, që të gjithë qytetarët të Republikës Kosovës ju kanë gëzuar fakti që Fatmi Limaj është kandidat për kryeministër, edhe po shihet një përkraje shumë e madhe anë e kanë të Kosovës, që na me zi po gjejmë hapsirë me i taku njerëzit, që po dojnë me përqafu programin e Nisma Socialdemokrate, me përkra koalicionin Nisma Socialdemokrate AKR-PD, prandaj mendoj që edhe është e domosdoshme që në këtë periudhë të jetë një kryeministër i dëshmum, se Kosova nuk e ka luksin që të bajnë një kryeministër të eksperimentoj thjesht, se presin situatat vështira, presin punë të mëdha, për atë arsye skenës politike në Kosovë duhet dikush që bashkon, edhe thirrja e koalicionit tonë, slogani i koalicionit tonë është bashk për shtetin. Po, zonja Rusta, e përmendi më herët çështjen e dialogut që patjetër që mbetet njëra prej proceseve kyçe që e pret qeverinë e re, dhe në këtë rast kemi Nismën Socialdemokrate, e cila është për t'ju bashkangjitur apo për t'u rikthyer në tavolinën e bisedimeve, dhe në këtë pikë s'është një qasjen e koalicionit AK-PSD Karshi Taksës, ku zotë e Radine mbetet i pak thyeshëm në këtë vendim. Të qyshtë e taksës janë bërë shumë fjallë, po ju e dine që Ministrin e Tregtisë dhe Industrisë ka udhëhequr Ministrin që ka orë nga radha Nisme Socialdemokrate, zotë e Andri Shala, edhe pambarësisht aty në diskutime që janë bërë në mes liderve politikë të koalicionit të atëhershëm, ajë që e kam bështetë dhe kam bojtë ka qenë vetë Ministri i Tregtisë dhe Industrisë, normal me përkrojnë edhe kryetarit të Nisme Socialdemokrate, edhe Nisma Socialdemokrate është e palëkundur të heqja e taksës, po Nisma Socialdemokrate, kryetari Nisme Socialdemokrate është i gatshëm të merë përgjësi dhe të avdhejës dialogun me Serbinë, edhe vetëmit ata që i frigohen prirje se Zotit Limaj si kryetari delegacionit për bisedimi me Serbinë janë sërbet, është vetë daqiqë dhe politika Serbisë. Po e ndëruar në këtë pikë, ju e përmendë, po me gjitha taksa nga nërkomtarët po gënzërua si ajo pika që e pengon vazhdimin e mëtejmë dhe këthimin e
tavolinën e bisedimeve? Na mendojmë që inteligjenca dhe zotësia kryetarit Limaj do të arrijnë që të bindë ndërkombëtar, që taksa ka qenë një kusht i domosdoshëm që të vendoset, ka shit gjithë aty në gjenocidit që ka bën Serbia në Kosovë, ka shit gjithë aty në padrejësive që i ka bën Serbia në Kosovë, ku janë me mira gratë dhënume, ku janë me mira pasuritë qytetit Kosovës që nuk janë kthy. Prandaj normal që edhe ndërkombëtarët kërkojnë diçka, po Kosova është shtet edhe Kosova ka zot shtëpie. Edhe na presim që zot shtëpie në qeverin tjetër tjetë zot e Limaj. Po. Jo, kisha dashur nështa me këthy diskutimin fillim, për shkak se unë s'jam kandidatet që shetekt, po... Jo, absolut, po e përfaqësën e subjektin. Po, ama s'moj me bo qështu diskutimin, për shkak se menej që përveç temave që jena të folë pas, është të rëndësish me këthy diskutimin edhe në këto zgjedhe qka po flitet, edhe qka... të themi po ofrohet nga partit politike për përfacim. Sepse gjithë garojnë për të përfacu interesat saktume, mirë po unë e kam pak të paqartë, për shkak se për shembull një tem e cila vazhdimisht është e shmangne prej diskutimit, është qështja përfacimit gjinor, e në ndërkohë që e kemi një kandidate, që Rvjosa Asmani që është gru. Menoj që ishtë dasht me të paktën me nashërby si diskutem fakti që për herë të parë është një kryeministë gru. Po menoj që nështëta e kishë mujtë me bu pak edhe këtë diskutem. Pa tjetër, po në këtë rast kemi një kandidate e cila është në fakt oponent i përfaqësuesit të juaj politik dhe në këtë pikë si duhet jetë qasja e PSD-s kërshqi kësaj situate dhe juaj e në këtë rast. Cilës situatë? Kërshqi kandidimit të Vjosa Osmanit për kryeministrë dhe në një tjetër që ka një oponent të cilin e mbështet PSD-ja që është Ramush Haradinaj. Po, shqa, kur flasim për barazi gjinore dhe barazi sociale, nështë anadomi bo disa hapa këto. Në ne, kandidimi i Vjosës do të me unjoftë për shkak se është vërtet që është për herë të parë një grua duke kandidu. Në anën tjetër, që asë shumë diskutim faktin sa ka me mujtë Vjosa Osmani, me drejtu ose negociata ose që ka do që vjen pas këtyre zgjedhjeve për shkak edhe faktit arsyes pse është zgjedh aty në atë pozitë dhe unë smenoj që për shkak që është grua, po për shkak se ka qenë një figurë e cila për herë është identifiku me një opozitarizëm brenda LDK-së dhe është mendu të e di që LDK-ja i ka disa grupe, është mendu që është një mundësi e mirë që këto të heshtën me bleni farpaqe për kësisht edhe kam vendos Vjosën, njëjtë si kur ma herë që ka qenë Abdullah Hoti, dhe më thonë, po vendosën figura cilat nuk kanë me mujtë me përqu kur farë pushteti. Po pse jeni të kjo bindje marë parasysh në anën tjetër, nëse se une e kom përcjell pak ma me interesim fushatën e saj, menoj që në anën tjetër, përveç fakti që ka thënë dhëtë jem zëri nënave, grave, vajzave, fushatë e saj shumë pak i përmen gratë nënat e vajzat, dhe fushatë e saj nuk thot asgjë për gratë nënat e vajzat. Fushata e saj përgjësisht të mbron linjën zyrtare të partisë, strikte në ta. Menoj që është problem përshkak se nëse ti ki me përfacu veç linjën e partisë një rigoroze, atëherë kjo lënë shumë për me dëshiru, përshkak se Vjosa Osmani edhe ka pas mandatet e kalume, ka qenë deputete dhe nuk muaj men, këtë bërë diçka në këtë drejtem, dhe me thonë, kjo ka pas edhe ma herët një pozit përfacu se ku ka mujt me përfacu gratë. Në anën tjetër, zërin e vajzave gratë, cilave gratë, përshkak se nuk mund është me folë kështu për gratë në përgjësi, gratë të papuna, gratë e punësume, gratë, adhene, cilat gratë pretendon me përfacu, përshkak se dhe këto ka dalime, që të... Po, në basën këtë pikë, du të mund të marim përgjigje nga zonja Shukrije, kur në fakt synon që të jetë pjese legislaturës së ardhshme të kuvendit të Kosovës, dhe në këtë pikë, zonja Bityqi, që cili mendojnë se do të jetë fokusi, ose cilat janë një farmirë ato pjesë në cilat duhet intervenuar urgjentisht që të pozita gruas në shushri të jetë ma avancuar. Une fillimisht për ndërlidha me kolegen, nuk është e ju një pse ka kandidu Vjosa, është në regull, partia saj ka po të rrugës edhe ka vendose, dhe une një kam pos, kemi qenë kolege për një mandat me Vjosën, nuk po du me marrë me ato se sa është marrë ajo, është që është jesana, të qështja të rreth programeve të partive, të nisma social-demokrate dëman ka programe për të gjitha kategorit, na e dimi që në Republikën e Kosovës e kemi mbi 8.000
persona me nevoje të veçanta, do të thotë nisma e ka pakon sociale për të gjitha kategoritë edhe vetëm ka filluar me u realizu, po masi që u prish qeveria dhe kanë mbetur në gjyst. Unë mendoj të ajo që çka duhet me ndiku, unë ju garantoj të gjithë votuesve të nismës socialdemokrate, po edhe të gjithë qytetarëve të Republikës Kosovës, që unë do të jam një zë i fuqishëm i të gjitha vajzave dhe grave të Republikës Kosovës, kur ato kanë nevojë edhe do të jam në edhe në udhërfisja tynve që ato të kanë me kënd të ulen tavolinë edhe nuk do t'i takoj. Unë e gratë dhe vojzat të Republikës Kosovës vetëm në kohën e zgjedhe, po do të vazhdoj t'i takoj zakonisht. Në soaza, ndoshta mujurën të tonë Republikën e Kosovës, se kështu kam vepru edhe mandatin sa kam qenë deputete, kështu kam vepru edhe mandatin sa kam qenë asambleiste për dy mandatin në komunën e Malisheves. Por ju kini një plan konkret se në qka do të ngrit një zërin për të kërbuar avansin? Ne do të ngrisim zërin që të kemi sa ma te për granë dërmarse. Ne do të ngrisim zërin të ligje për pasurin, që pasuria të ndohet ashtu që sushit akon me legjë, që është një përqindje shumë e vogël e grave që ndojnë më në prind, që ndojnë pasurin për vajzat edhe për djemët mëna atyne, dhe të gjitha ato qënështje që gratë dhe vajzat i kanë mandete të qënështja e fokusion edhe do tjetë ma tepër edhe të arsimi profesional, që mendoj që është një stagnim shumë i madhe të gjitha qeveriju në Republikën e Kosovës, sepse të rritë e Kosovës janë shumë inteligent edhe janë shumë me vullnet për me punu, pra ndaj duhet se sa ma tepër të kemi shkolla profesionale që sa ma shpejt rritë tonë të janë në tregun e punës edhe të janë kompetent. Na kemi politika që të avancojmë rritë tonë me kompetenca, të pajisim me kompetenca që kur të e marrë në zanat, të manë aje është kompetent për atë zanat. Po, në këtë razonë në Rusta, marë parasysh ju një farmëri jeni një pjese e partijës që i takoni të majtës dhe në këtë pikë paka shumë alianca synon që tjetë parti e qendrës, edhepse në njësa raste edhe është cilësuar si djathtiste, po në këtë pikë cili me ndoni se sa për shtatët një farmëri programi i PSD saj përket qështjës avansimit të opozitës e gruas? Ne kemi dalime, mirë po kur lidhë koalicion me dikën, mas ne të negocion qka të pranën prej programit tyne, prej pikave tyne qendrës jatë, edhe qka ta janë gatë shumë me përfshin program prej pikave tona prej spektrit majtë. Ashtë në komparasysh këto vështërsi, mirë, po në anën tjetër, na e kem hasë dhe që atë mandatit kalumë, një bashkunim shumë të madhë me Aleansën për Armëninë e Kosovës, për shtyrje në disa pikave. Sa i përket qështjes barazis gjinore, absolutisht jemi dakordumë që pika kryesore, nëse identifikojmë që problemi kryesore në Kosovë është papunësia të gratë. Si pas Agjensi Statistikore të Kosovës, si vja që është bo, vetëm 13 pik, nëjse 3-4, grave punojnë. Kjo është shifër alarmante, është qëtësuse, është gjendje emergjente, e cila së përshpallët kur, për është. Kështu që na kena me intervenu pikrështë në këtë pikë, përshkak se na menojmë se qyshë në komunë të Prishtinës edhe në Kamenicës kemi mërinë që në nivel të drejtorive me pas 50-50 grabura, në nivel të punësimit pashtu do të me ushtri kvota. Nuk ka nevoj kvota me qenë veç në parti, nuk ka nevoj kvota me qenë veç në institucione nivele përfaqësuese, ajo do të me pas kvotim punësime. Kvotimi në punësimi bjen kështo. Të jemi përmes politikave fiskale, letësimeve tatimore, ju mundësën dërmarjeve, ju letësën që në strukturën e tyne të punësimit me pas të pak të në 40% gra. Dhe me thonë, është një kështo qasje pozitive e cila i shtynë ndërmarjet që të kenë më shumë gratë punësuara. Vetëm këtë mënyrë, vetëm të pasë punësim të grave, mundëm me thonë që kemi prek strukturat shoqënore cila të rënojnë me to. Po, vetëm pyetja e radhës, besoj që vlenë për të dy, është çështja e përfaqësimit të gruas në pozitat vendimarse. Pra, shohim që subjekt politik në një farë mënyre nuk është që nuk e respektojnë kuotën e 30%-shit, por që përfaqësimi në nivel vendimarse mbetet të jetë
i bresht të quajmë ashtu, pasi që eventualisht 2 ose 3 ministri ju besohen për të drejtuar nga gratë. Dhe në këtë pikë do të jeni zë kundërshtues brenda partisë? Absolutisht, mendoj se në fakt Partia Socialdemokrate në bashkëpunim me AK-n e ka marrë përsi për që në qeverinë e pas zgjedhjeve, cila do të qeveritet nga ne, mbi 40% gjithqyrë do të jenë gra, do me thonë do të asynojnë 50% në nivel ministrive dhe nivele tjera vendimarse. Është te të rëndësishme nëse dojmë për një me ndru gjendjen. Mirë për nuk ndruhet gjendja vetëm me këtë masë, në thash do të dhe punësim të grave, në të gjitha nivellet. Përshkak se na po kemë prej presidentës, te të tash kandidatet e tjera, nivel përfacimi, mirë po, nuk kënë, jo në mënyrë automatike, ndronë gjendjen e grave në shtëpit e tyre, cilat mbetën absolutisht paprekuna, prej kësaj. Rollet, modelet e grave, cilat mirën me politikë, sfidojnë rollet gjinore, me cilat jena mësu, edhe jena eduku e rritë, mirë po, jënë absolutisht pamjaftushme, nëse nuk mbështeten prej një programi konkret intervenimeve të ashpra në punësime. Zemë bëty që në pak PSD e bindur që do të jetë fituese në zgjedhjet e fundit dhe ta respektoj kuotën, po ndoshta edhe ta të i kaloj atë dhe të respektoj në plotni ligjin duke përfshi 50-50 pra përfaqësimin e grave dhe në këtë pikë, cili është qëndrimi i Nismas? Nisma Socialdemokrate mendoj që do të jetë fitues, të madhë koalicioni Nisma AKR PD, jo që mendojmë, po duke po terrenin çdo ditë ne jemi të bindur që Nisma do të jetë në qeveri, edhe Zoti Limaj do tjetë Kryeministri Republikës Kosovës, edhe e dim që është sfidë, që është qa e barazis gjinore në Kosovë, unë e thashtë edhe maherës që kanë diku shumë faktur, ndërsa Nisma Socialdemokrate do tjetë ajo që ta arrinë 50% kur tjetë në qeverisje. Momentin kur Zoti Limaj do tjetë në Kryeministri Republikës Kosovës, do të ketë përfaqësim tamam 50% në ekzekutiv të grave. Po, për në mandatin e fundit, në fakt, ju ishit pjesë e qeverisë dhe nuk mund t'i bëhi vend? Mandatin e fundit ne ishim pjesë e qeverisë, unë i tregova edhe arsye se qëllimi Nisme Socialdemokrate ka qenë shtrira anë e kanë Kosovës, dhe për atë arsye ne edhe ju kemi jepë mundësi dëmanë që ministrat jenë prej zonave të ndryshme, për faktin që kanë qenë kryetarë të në ndegjeve të ndryshme, edhe kjo ka qenë arsye që qëllimi i Nismes ka qenë shtrirja, tani Nisma Socialdemokrate është e shtrirë në të gjithë Republikën e Kosovës, ju ishin edhe tubimet, ju ishin edhe debatet, dëmanë Nisma Socialdemokrate ka hapsirë për gratë, hapsirë të mjaftu shme për gratë, që t'jenë edhe mendoj që edhe në ekzekutiv dhe t'jetë hapsira, aty atë sa në kërkojmë, unë dhe t'jemë zë infushishëm i të gjitha grave të Republikës Kosovës. Hapsira është përsa është për kraja? Po, është edhe për kraja. Zoti Lima është për krasë shumë i madhe që gratë t'jenë në ekzekutiv. Konsideroni që ndoshta do t'ketë numër, kemi pa që edhe organizata që mbrojnë në fakt të drejtat e grave dhe luftojnë në barazis gjinore, jenë duke bërë edhe fushat për votimin e grave deputete. Une jam edhe pjesë të rjetit e grave të Kosovës, dhe aty gjithkon ku është, ku diskutuat qështja gjinore, unë jam pjesë atyre organizatave. Edhe janë pjesë aktive edhe rjetit të grave të Kosovës. Edhe shoqatat që vëtë heqen prej grave. Janë pjesë aktive e shoqatës mamime në farfurën mbrojtës e tyre, duke di që sa pa drejtësit jenë bëna në atë aspekt. Po, absolutisht pres që me qeverisjen... Ose vetëm kërkoj fali, po vetëm duhet lidhe me të kajve që thazujem bitu, që e vlerësoni që një farmyre me të vërtet, ka hapsirë për gratë të kë oponentë të tuaj politikë? Tek parti tjera politike, unë e shoh shumë të vështirë për një me pak keq kuptime, po pikresht u lexova këto raporte ku shumica partive nuk kanë kuotë, se kuota tregon në vullnet për kushtem. Këm pa dhe diskutime, kështu me radhë, nuk këm pa vullnet për me ngrit as problematika të këti loje, as me folë për vështërsin e grusën politikat. Qka përdu me thonë është edhe diçka, që na nuk duhet me mbështet në vullnetin e lidereve në politik, që ata e kanë shprej vullnetin e mirë që të tjepin hapsin grave, me nëjë që kje qasje patronizu se që na duhet me esur mu. Jo, vishte spjegoj se se kam kështu këndor ljube. Po, na duhet me kriju mekanizma edhe brenda partis, edhe brenda qeveris, edhe në shoqëri civile, gjithandej,
të monitorimit të shtyrjes së çështjeve përpara pavarësisht vullnetit të liderëve, lidereve për këto çështje. Domethënë do të me kriju një sistem imun i cili nuk i nënshtrohet liderve, autoriteteve, cilët në një moment mund me të përkrojnë, në një moment jo. Më falë, po do të me ndërtu një sistem imun ndaj këtyne qasjeve. Edhe nëse ato e në të mira, na po, falenderojmë për mbështetje mirë, po na do të me marë përsi për luftën, betejen, me bo vetë. Këtë pikë e fundit, lutëm, sepse... Isha ndërlidhje te kolegja, unë nuk e di te nënshtrim, unë po mendoj që tenisma socialdemokrate nuk ka nënshtrim. As ndaj kryetarëve të ndegëve, as nënshtrim ndaj liderve, për kundrazin na funksionojnë atë taman si një familje. Edhe te mekanizmat na funksionojnë taman si një familje politike që gjithë shka diskutuhet edhe miret vendimi ma i mirë, vendimi ma i mirë, ideja ma i mirë miret. Këtë aspekt, a pajtoj që duhet me posë mekanizma si do mos të shëqëria civile, edhe mekanizma që garantojnë edhe barazin gjinur dhe kuotën. Unë, për një me, kër flasë për këto punë dhe për partin në cilën veproj, nuk muj me folë pa një distancë kritike, nuk mundemi me thonë që edhe më rana partive tona nuk ka fare mentalitet patriarkal, edhe të gratë dhe të burat. Kështu që nuk mundemi me thonë që është hapsina mjaftushme, janë idetë matë mira shkojnë përpara, është gabim, do të me po. Nëse dojmë i shty për një me që është jetë përpara, është gabim. Unë e mra për mra partijës ku veproj, mundohem me qenë kritike, edhe po ashtu këtë kritik me thonë me zo edhe për ku veprojmë. Mu po vjen keqë që nështë ju ka qenë edhe veprimi që keni vepru, në tonë kemi vepru nështë edhe në partijë tjera politike, edhe po pëlqej qasën tonë edhe urej që të vashtësh edhe të e kësha sugjeru që t'jesht edhe pjesë aktive edhe të kërkësh edhe pozita në mrana partijës politike me kalimin e kuës, po ajo që e thoni ju, dëmonë, unë nuk e di një gru pëse heziton kur se cili du të më posë besim të masporit e veti. Edhe arsyja pëse ne, gratë, vajzat, du të më kyshë politikë është se kanë tregu, në tregu në sinceritet, tregu në argumentin. Një gru heziton, mas mirë të spjegon fakti që vishë 13% gravën të konsume. Ndëgja, janë atë në shënore për me ditë pëse gratë, ma dje menaj që shumë janë në politikë, të e marë parasysh gjendje në alarmante në cilën janë. Këj numër ka që i vogël i punësimit grave. Arsua pëse unë janë politikë është për me bo thirje që gratë janë pjesë aktive, se na jemi në shoqëri të barabartë, edhe na, po gratë kanë hezitu, nështë ta me kysh politike, së është bo një politike mrapsh për vitet e tona. Edhe njësa socialdemokrate ka lindë si nevoj, edhe sot dëmonë se cila gru që e ka vullnetin me bo aktivitet, bo në aksitet, po kush janë ato që bojnë thirje? Jem na që morim pozita në parti. Edhe na duhet me shku bashkë, edhe me bo thirje që hajde dhe të bohme bashkë, edhe të veprujnë bashkë, edhe të kemi hapsirë bashkë. Normal nëse është qështja konkurencës një gruje dikon, edhe konkurrojnë dhejtë, normal që duhet me po tani më morë ma e mira, dhe më rana subjektet të una politike. Zonja Bitu që falim derit shumë, e ndëruar të u të falim derit shumë për prezencën e juve. Në fakt, tema është kërkon kohë më gjatë, trajti marë parasysh gjithë sfidat dhe problemet, po shpresojmë që cire do tjetë qeverisja e arshme që ta ketë në vëmendje ndoshta që të punohet më te për në këtë drejtimi. Falim derit shumë që ishtë të menet. Shkuas të ndëruar, përfundojmë këto edhe bisedën në studio, për të uritakuar sërish nesër, ju falenderoj për vëmendjen, bashkë miru pafshim.